Qenia e ditës, akrepi, parashikohet një ditë e tensionuar, sidomos nga pikpamja sentimentale, por nuk duhet të dekurajoheni. Të gjitha nyje do të zgjidhen njëra pas tjetrës. Nëse do të shfaqeni të komunikueshëm dhe diplomat, do të arrini të zgjidhni me sukses çdo pak kënaqësi. Në vendin e punës parashikohen zhvillime të reja të rëndësishme. Pozitiviteti, karizma dhe fati do të jenë aleatë tuaj në çështjet profesionale. Do të jeni më shumë të hapur dhe të gatshëm në dashuri, ku do të ndiheni dhe më të qetë.